Të momentin kam në komunikim të drejtë për drejtë telefonik Altin Hoxhën, është një futbollist i njohur edhe në kategorinë superiore, që tashmë jeton në Itali, ku aktivizohet edhe me skuadrën lokale, ndërsa është, le të themi, është gdhirë me frikë gjatë mëngjesit sotën, sepse jeton në Montegranaro, një zonë shumë afër epiqendrës së tërmetit. Altin, të përshëndes nga Report Televizion. Përshëndetje studio, Andi. Të falenderoj për komunikimin, s'pari si jeni kur komunikuam pak sekonda më parë, më tha që jemi akoma të tmerruar nga tërmeti. Ishit zgjuar, si e ndjet dhe si e përjetuat lëkundin e fortë të mëngjesit sot? Ishte një situatë shumë e vështirë, kemi përjetuar shumë keq, do jemi gjithë në rrugë tani, duke pritur nga momenti në moment se... Edhe pak minuta më parë kishte dridhje. Pra edhe pak minuta më parë? Edhe pak minuta më parë kishte dridhje, dolëm ishim duke fletur gjumë, po shqyqyr zotit që ndolli tani në mëngjes, nuk ndolli në darkët, se me atë fuqi që kishte tërmeti, do kishte bërë një katastrofë të ndollte në darkët. E kuptoj. Po shqyqyr zotit ndolli në 7:40 të mëngjesit. Personalisht apo familja, personat që jetoni aty, keni qenë zgjuar në banes kur janë ndier lëkundjet? Jo, ishim në gjumë dhe jemi zgjuar, si të themi, jemi zgjuar për gjumësh, kemi dalë me vrapë nga dhomat, ishim shumë të traumatizuar, të tmerruar, ishim një fuqi, mendonim që s'do maronin kur dridhjet, aq shumë i fort ishte. Pra përveç se i fort, ka zgjatur edhe shumë, këtë bëjmë dhe media italiane, ju e keni përjetuar? Po, ka zjati gati 5-6 sekonda, të them, po dridhje shumë të forta, 6.5 balë, thanë, që ishte shumë e fort, dhe tani që po të flasë ty jemi shumë të mërruar, sepse nuk dim që atë ndodhë nga momentin moment, shpesën për mirë tani, këte natë nuk vezë se do fjetu, dhe janë gjithë njerëzit i kanë dalë nga shpijat, janë gjithë rrugëve, janë të fletë në për makina, duke ndenjur jashtë, si të fem dhe një. E kuptoj. Shvestën për mirë, se për 2 muaj është tërmeti 5 dhe... Po, e vërtet. Shumë e frikshme, jemi dhe afër, jemi gati 50 km largë e epiqendrës. Pra jeni 50 km largë e epiqendrës, Altin? 15 km deri 20 km, jemi largë 15-20 km afër e epiqendrës, shumë afër. Ka dëmtime materiale apo nuk e di dëme në njerëz aty në zonën në Montegranaro? Po, shqyqyr zotit, vetëm dëme familjare, vetëm dëme materiale, kjo është shumë rëndësishme që s'ka viktima, mo shqyqyr zotit, temi tani. Po, shpresoj për më mirë në orët në vazhdim, shpresoj për më mirë që të mos ketë më dridhe, se po vazhdoj kështu do bëhet një katastrofë që atë temë. Qëfar po bëjnë autoritetet lokale? Keni marrë kontakte? Qëfar ju sugjerojnë? Qëfar lëvizje shka? Autoritetet lokale sugjerojnë vetëm ostrim në përshpia, të dalim jashtë, trim sa më shumë kohë jashtë, sepse në përshpia shumë e rrezikshme për të ndenjë. E kuptoj. Ju tha dhe është e vërtet fakt në jemi për cilë, çdo gjë që ka ndodhur në Itali, që në 2 muaj tërmeti i 5, por le themi këto lëkundje shumë të forta që janë finalizuar sot mëngjes, ka 3 ditë që vazhdojnë. Unë edhe në komunikimet tuaja në rrjetet sociale e kam parë që edhe para 3 ditësh në atë tërmet tjetër në zonën ku ti banon ishte ndier. Ke pasur frikë gjatë këtyre ditëve dhe kam vështypjen tashmë nuk do të ishet në mendje dhe ditët në vim ajo që po ndodh? Normal, është shumë gjë frikshme, nuk flim darkët, maksimumi ka 4-5 orë flim darkët, sepse rrim gjithë natën zgjuar, këto 3-4 ditë kanë qenë shumë të vështira për ne. Shpresojmë ditët vazhdimos të vazhdojë kështu, sepse është shumë e vështirë ta përballojmë, është një situatë shumë e vështirë, sinqerisht është shumë e vështirë. Të kuptoj. Të rrin mendja vetëm aty, edhe pse nuk mund të ketë tërmet, me mendje është bërë psikologjike, si i thonë tani. Kuptoj. Shpresojmë për më mirë, do zoti madh, shpresojmë për më mirë, mos vazhdoj si që ishte kjo e mëngjesit, sepse kjo e mëngjesit ishte katastrofa, shqyqyr zotit që ndolli në mëngjes, nuk ndolli në darkët, se do ishe një katastrofë, do flisnim edhe për viktima tani në këto momentet, ndolli në darkët.
E kuptoj. Edhe fundit Altin, ndoshta më pak e rëndësishmja le të themi, por ju për gjithë ata që njohin, jeni një futbollist i aktivizuar në kategori superiore me Teutën mbi gjitha dhe tashmë vazhdoni edhe karrierën tuaj futbollistike në Itali. Në Mosgaboj keni ndeshje ditën e sotme. Çfarë do të bëni? Çfarë ju thon nga klubi apo gjë e fundit që ju shkon ndërmend? Tani themi është gjëja fundit normale, se para shëndetit është gjëja fundit, po klubi, skuadra na ka thënë që më e mira për ne të gjithë është që ta bëjmë ndeshjen, që kështu ne të humbim pak mendje se të rrim edhe pa ndeshje gjithë ditën mendja të tërmeti, bëhet shumë e vështirë psikologjikisht edhe për ne shumë e vështirë, paktën me ndeshje shpresojmë të fitojmë, ta humbim dhe pak mendje, se është situatë shumë e vështirë, sigurisht. Sidomos psikologjike, se fizikisht shqyrë zotit jemi mirë, fatmirësisht jemi mirë, po shpresojmë mos ndodhin më këto, se këto tërmet e këshu me këte magnitur 6.5 basë është e tmerrshme. Në fillim thanë 7.5, pastaj e ullën 6.5, nuk e kuptoj, nuk e dim qa magnitur e ka qenë egzakt fare. E kuptoj, 6.5 ndoshta sqaroi edhe Instituti Kombëtar i Gjeofizikës në Itali. Altin, të falenderoj, gëzojmë që je mirë dhe shpresojmë që të ndalin lëkundjet e tokës në Itali, sepse ai që po përjeton ju është me të vërtetë frikshme. Shumë falenderit dhe shqyqyr që jeni mirë me shëndet. Faleminderit juve, gjithë mirat, më rupashin, faleminderit. Faleminderit Altin, ishim me Altin Hoxhën, një shqiptar, futbolist edhe këtu në Shqipëri, futbolist edhe në Itali, banon në Itali, 15 apo 20 km largë epicëndrës.